Shikus të ndëruar përshëndetje, jeni me misionin Spektrexhip janë me qëllim që të fuqizohet dhe avancohet pozita e riadhësuarve ndaj të rinjëve të komunitetit, është mbajtur trajnim në ndërmarrësi dhe gazetari. Ky projekt ka për qëllim hapjen e startup bizneseve, duke shpresuar se kjo të ndikojë në rritjen e mundësive për punësim. Në këtë mision flasim edhe për procesin e punës së zyrës për çështjet të komuniteteve pranë kryeministrit, gjithsesi për mundësinë e kryer së punës praktike të studentëve të komuniteteve, që ka për synim ngritjen e tyre në karrierë dhe lehtësime në punësim. Me qëllim të ngritjes së shkatësive dhe marrjes informacioneve të para se si duhet hapur një startup biznes, si dhe marrjen e njohurive elementare në fushën e gazetarisë, Kuvendi Komunal i Gjakovës, respektivisht Zyra Komunale për Komunitete dhe Kthim në bashkëpunim me OJQ Prosperiteti, organizuan trajnim për 20 të rinj të komunitetit egjiptian Romda Shkali. Armen Beluli, shefi zyrës për komunitete, tha se ky trajnim i parë me karakter të tillë, i cili lidhet të ngushtë me departamentin të riadhësimit pranë Ministrisë së Punëve të Mbrojtshme. Zyra për komunitete dhe kthim koordinon programin e reintegrimit personave të riadhësuar, si dhe misionin e saj kryesore ka që ta promovoj dhe zhvilloj integrimin e komuniteteve Roma Shkali Egjiptian, Komunën e Gjakovës si komunitete pakicë, edhe në këtë drejtim nuk është hera parë që ne bëjmë trajnime për zhvillimin e biznesit apo trajnime për aftësime profesionale, në mënyrë që personat e cilët e kanë një biznes të vogël dhe ju duhet ekspertizë në atë drejtim që ta zhvillojnë biznesin e tyre apo ta zgjerojnë më tutje, ata normal që ju duhet një trajnim ashtu siç ne kemi parapar. Pastaj e kemi qëllimi jonë është që të bëjmë sa më shumë biznesmen të ri apo ndërmarrës të ri nga rrotë të komuniteteve, sepse ne e dim që komuniteti po ballafaqohet me vështërsi të mëdha socioekonomike dhe fatmirësisht në komunën e Gjakovës ekzistojnë shumë bizneset komuniteteve dhe këtu në Gjakov ka kapacitet për me pas edhe ma shumë biznesin nga rrotë të komuniteteve, sepse kanë njerës që kanë profesionet ndryshme, zëjtare dhe kanë kapacitete për ta zhvilluar këtë biznes. Pastaj, qëllimi jonë është pse kemi organizu një trajnim 2 ditorë, ka qenë se në programin e për integrim personave të riadhësuar, qëllimi kryesor është që ta rrihet integrimi i qëndrueshëm tek të riadhësuar, sidomos nga komunitetet Roma Shkali Egjiptian, që ata të kenë shanset që mos e lëshojnë më vendin e tyre, më thonë me një biznes të vogël që Ministria për punë brendshme disave, jo gjithve, ju kanë ndihmuar në vlerë deri në 3.000 euro për start-up apo për fillim të një biznesi. Ndërsa zëvendës drejtoresha organizatës Prosperiteti thotë se trajnimet të ngjashme janë të nevojshme, nga se në këtë mënyrë ndihmohen socializimi të rinjëve e të riadhësuarve. Atëherë ky trajnim është realizuar në bashkëpunim me Zyrën Komunale për Komunitete dhe Kthim pranë Komunës së Gjakovës. Qëllimi i këtij trajnimi ka qenë për të vitisur dhe për të aftësuar të rinjët e komunitetit tonë që të kenë më shumë njohuri rreth gazetarisë dhe në fushën e ndërmarrësimit. Ne si organizohet, kërkojmë që këto aktivitete të jenë sa më të shpeshta për të aftësuar të rinjët e komunitetit tonë. Trajnimet që janë trajnuar në këtë projekt kanë qenë rreth 20, por disa prej tyre kanë qenë edhe të riadhësuar. Unë shpresoj që ata që janë certifikuar përmes këtij projektit që të kenë mundësi që të hapin bizneset e tyre dhe të tjerë që të kenë vende punësimi si për shembull në radio dhe televizion. Edhe të rinjët nga informacionet e fituara po përpiqen të diskutojnë në grupe për plan bizneset e tyre dhe po provojnë të moderojnë emisione për moshën e tyre, ndërsa besojnë se ky trajnim do t'ju shërbej për orientim në të ardhmen. Dëgjues të nderuar, përshëndetje. Jeni me emisionin Të rinjët në prosperitet. Sot në kuadër të emisionit ton flasim për rubrika të ndryshme, duke filluar nga kultura. Komunitetet egjiptiane të komunës tonë kanë filluar përgatitjet e shfaqjes tragjikomedi Mos e mbaj faj, që i dedikohet ditën ndërkombëtare të parandalimit të virusit HIV.
Për informata gjithësishme, dëgjojmë një pikë muzikore dhe në studio do t'i kemi musafir aktorat të kësaj shfaqje. Ndjekim pikën muzikore në përzgjedhjen e regjisë. Edhe të rinjët të tjerë shprehen të kënaqur që ishin pjesë e trajnimit, flasin pozitivisht për kushtet gjatë trajnimit, ndërsa kërkojnë që trajnime të tilla, ku përfshihen edhe gjinia femrore, do të ishte mirë të organizoheshin më shpesh. Kam marrë pjesë në trajnimin e gazetarisë dhe ndërmarrësisë. Më ka pëlqyer shumë, sidomos pjesa e gazetarisë, cilën unë e kam gjetë më atraktive për tartmen time. Së që shpesojmë që Komuna Gjakovës ka me bo ma shumë kësi trajnime për të rinjtë e komunitetit tonë. Unë personalisht më kanë ndihmuar shumë, për shkak se mendoj që më përgatit për të ardhmen që me mujtë me hapë punë si fanë në një biznes timin ose dhe ti ndihmoj shoqeve të mia ose fanë për rreth që kanë nevojë për me hapë një biznes. Shpesoj që të ardhmen do të ketë trajnime dhe më të shumë bakë. Qështu ka duhë këty kur mesin e participuzve ka pasë edhe fama? Gjo që ku të funit përshjet një vedjesim të famat? Po, kjo ka qenë disa një ma pozitiv që e kum pasë mundësin me dalu të këtë trajnim. Ka qenë numri i participantëve që kanë qenë fama dhe interesimi për trajnimin rreth gazetarisë dhe biznesit ka qenë mjafti i madhë. Dhe kjo më ka motivu më tarme për më ndjek trajnimet sa më shumë. Si pas statistikave të zyres komunale për komunitetet dhe këthim, deri me tani janë bështetur më shumë se 25 biznese për të riadhësuarit nga komunitetet në komunën e Gjakovës. Ndrojmë temë, me qëllim të ngritjes e kapaciteteve për studentët dhe të diplomuarve nga radhët e komuniteteve, është hap konkursi për mbështetje me praktikë profesionale për 50 studentë të komunitetit në zyrën për çështjet e komuniteteve pranë zyrës së kryeministrit. Ata thonë se numri këtë vetë është më i vogël për shkak të mungesës së mbështetjes financiare. Nga numri 100 sa i është dhënë mundësia për punë praktike për studentët e komuniteteve çdo vit, këtë vit për shkak të mungesës së mjeteve financiare, kjo mundësi është ulur për 50%, ndërsa mbetet ende mbështetje nga ambasada norvegjeze në Kosovë. Sanela Sadikuveç thotë se projekti ka rëndësi të veçantë sepse mundëson punën praktike për studentët veçmas që kanë diplomuar dhe ju duhet provojë punës për të qenë të barabartë për të hyrë në tregun e punës. Sigur që e dini, dy herë ka qenë një hapër konkursi për programin e praktikës. Kësoj radhe, vetëm idealim është që konkursi ka qenë i hapër vetëm 8 ditë, përshkak që jemi shumë mrapa, edhe jemi të uvanu këgjësi shumë përshkak bugjetit, edhe kemi këshyrë sa ma shpejt me fillu me procedura, edhe në kadumën ka qenë 100 praktikantë që kanë bajt praktikë në nivelin qendrorit dhe lokal. Kësoj radhe do t'jenë vetëm 50. Paga do tjetë e njëjtë, paga solide me thonë prej 150 euro. Të gjitha komunitetit jo shumis janë të mirë së ardhur, aplikimi ka përfundu, jemi në përpilim të testit, ata do të keni loj testit, pastaj do tjenë të ftume edhe në intervist, dhe normal të gjitha ata që kanë kalu testin edhe intervistin do të jenë pjesë e programit tonë. Pse kjo shkurtim prej 150? Për shkak buxhetit. Është donacioni ambasadës norvegjeze dhe nuk kam pas buxhet më shumë për si vjet, kështu që vitin ashëm shpresoj që përsëri do të kthehem te numri 100 sikur që kemi qenë dy herë. Me cilë ka qenë kryesisht qëllimi, pra të avancohen personat që kanë përfunduar universitetin, mirë që gjejnë më kolaj punë? Po, po pa tjetër që të avancohen, po edhe ju e dini që për me gjetë një punë ose për më punësu dika, duhet me pas një provojë. 6 muaj dhe një provoj stil është shumë e mirë për student apo sa po diplomore të komunitetit jush. Kjo zyrë është balafaquar edhe me sfidat të tjera të ndryshme, janë anulluar edhe shumë konkurse me të cilet janë mbështetur komunitetet, por ajo thotë se po bën përpjekje maksimale që me drejtojnë në rritë të zyres, pasi një kote gjatë i kanë pasur ushtrus të detyres, po ponojnë në mënyrë intenzive në të mirë të komuniteteve, si në projekte të ndërtimit të shtëpive, mundësisë së krijimit të një dokumentit posaçëm për komunitetin egjiptian, pas largimit të tyre nga strategjia, dhe po ashtu çështjeve të tjera me interes. Konkursi për media është anullu, për shkak që nuk janë përmbush të gjitha kritere, nuk kanë apliku shumë komuniteti jo shumic, për që ta është anullu dhe ta shemi në pritje të fillojme procedura për me hapër sëri konkursin për media. Një, kalojnë pak të puna me cilin ju si zyre tashmë keni një mision për të ishe veçantë për shkaj për këtë gjendjës komunitetëve, cilet janë planet për lidin gjumetet të mbëllet, me që se këtë për ju keni pasë dhe vërnesa dhe mos realizimin e disa projekte.
Prioriteti i parë është që projektet e cilat, apo kërkesat e cilat nuk janë finansuar në vitin 2017, të finansohen në vitin 2018. Dhe pa tjetër që raste sociale më të rënda që janë prioritet i parë në zyren tonë, dhe tani tjera më varësisht dhe i kërkesat që vinë në zyren tonë. Pra përsisht, cilat janë planifikimet për 2018? Ku do të koncentrami më shumë? Pra, ku është një gjendje më të rëndësishme me investu? Jemi të dashë me boni strategji për të drejtët e komunitetit jo shumis në Kosovë. Kemi me punu shumë në drejtim. Punësimi është një për pikave kryesore që po duhet na me pas më shumë vëmendje në vitin 2018 edhe finansimi i projekte për komunitetin jo shumis. Si. Pa tjetër që zyra dëshiron edhe tjetë pjesë e strategjisë për Rom dhe Ashkali dhe normalisht të ndima edhe komunitetit e gjithjan. Po ku jemi këtu të pjesë e komunitetit e gjithjan me që janë të largun për i strategjisë? Dhe prioritizohen projektet që kanë bërë me ta me që se janë kërgun për strategjisë? Pasi që na jena vetëm antar i grupit për strategji Rom dhe Ashkali, për neve na nuk bojmë dalime mes komunitetit Rom Ashkali Egyptian apo Bosnjak, Turk, si do qoftë, se cili komunitet e ka vendin e vetë dhe dirën e ka hapër. Sigur që do t'i financojmë projektet e komunitetit Rom dhe Ashkali, pa tider që do t'i financojmë edhe projektet e komunitetit Egyptian. Zyrja për komunitetet ka rreth 1 milion euro buxhet, e Sadikovic thot se kërkesat nga komunitetet janë të më të mëdhaja. Megjithatë, ajo thekson se roli dhe rëndësia që ka kjo zyre për të gjitha komunitetet pakic është shumë e madhe. Para se të ndami edhe një informacion, në kuadrë të programit zbatimi rekomandimeve të konventës Korniz të Këshillit të Evropës për mbrojtjen e pakicave kombëtare, avokati popullit Hilmia Shari u takua me pjesëtarët institucional të komuniteteve dhe të shoqërisë civile. Pjesëmarrësit rëndësi të veçantë i kushtuan zbatimit të ligjit në fuqi për mbrojtjen nga diskriminimi dhe mundësi të përzgjedhjes së situatave në bazë të diskriminimit për këto komunitete. Ata u dakorduan që institucionet në nivel qendror dhe lokal duhet të shtojnë përpjekje për përmirësimin e situatës të komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptian, siç janë pjesëmarrja e tyre në punësim, plotësim ndryshimi i ligjit për skemën sociale, mbështetja institucionale për krijimin e kushteve në strehim dhe zbatimi në praktik të legjislacionit. Shikues të nderuar, kjo është e tëra për këtë emision. Ju mos harroni të na shkruani për sugjerimet tuaja në emailin ton zyrtar spektri egjiptian@rtklive.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbëjtje.